Ditën e hënë më 27 shtator, nis vit i ri arsimor për sistemin para universitar për vitin 2021-2022. Në ditët e fundit për para nisjes së shkollës, prindrit nxitojnë të bëjnë blerjet e fundit. Çantat, veshjet janë artikujt kryesor që blet çdo familje për dërgimin e fëmijëve në shkollë veç librave, ndërsa blerjet vijojnë me pajiset e tjera të nevojshme, si artikujt shkollor. Kamera e televizionit Adrianet ishte këtë të shtunë në tregun industrial të qytetit, ku gjatë kësaj të shtune, prindrit kanë nxituar për të blerë çdo gjë që u duhet fëmijëve të tyre. E ndërsa tregëtarët prej ditësh kanë bërë të gjitha furnizimet e nevojshme, blerjet janë më të pakta. Prindër e gjyshër thonë se për shkak të uljes së ardhurave dhe si pasojë e pandemisë, kanë më pak mundësi ekonomike për të bërë blerjet e nevojshme për fëmijët e tyre. Zonjë, keni bërë blerjet për niprit për mbesat për ditën e parë të shkollës? Ku do shkosh? Ne probleme dhe qeverin, jo vetëm librat. Si ju duken, krahasuar me një vit më parë, ju keni më shumë mundësi apo më pak t'i blini rrobat, reja, çantë? Ja. Desa çmimet. Një bombol gazi ka qenë 10, u bë 12, u ka bë 14. Llogaritë të tjera të ushqimit që për të përballuar nuk i përballojmë, po çmimet i vendos tjetër kush, ç'a të bëjmë ne? Do t'i blejmë, jemi të detyruar të blejmë. Ç'a blini zakonisht në ditën e parë të shkollës? Ditën e parë të shkollës unë s'kam fëmijë të vegjël, po ata që kanë blejnë fletore, libra, gjëra, çantat, gjërat që u duhen. Kanë më pak mundësi apo më shumë, si ju du mendon prindrit çdo ditë? Mundësi ka rënë shumë pe koronës, ka rënë shumë. Leku ka rënë. Kanë shumë pak mundësi. Libra, rroba. Fletore, veshjet. Libra, rroba, gjëra. Por, duke e shfrytëzuar çdo mundësi, prindrit mundohen që të sigurojnë gjithçka të nevojshme, që dita e parë e shkollës të jetë e paharrueshme për fëmijët e tyre.